Të nderuar shikues, sonte në hapësirën e intervistës do ta kemi në fokus Vetingun, në radhët e policisë, i cili sonte do të vinë në këndvështrimin e opozitës. Me ne në studio do të jetë deputeti i LSI-s, zoti Endrit Brahimllari. Mirëmbrëma dhe mirëserdët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Brahimllari, në raport me Vetingun, radhët e policisë, LSI tashmë ka kërkuar disa ndryshime specifike, të cilat konkretizohen në gjysmë 19 amendamente, nëse nuk gabojmë. A u morën në konsiderat ato nga majoranca dhe si u pritën fillimisht? Para që në momentin që pati një proces të tillë të lançuar nga Ministria e Brendshme do ketë një veting rradhë policisë, u prit pozitivisht në kuptimin e asaj situate ku është më tani më policia e shtetit dhe ne si përfaqësues LSI-s në parlament, kryesisht Komisioni i Ligjeve për Komisionin e Sigurisë, dhamë kontributin maksimal me qëllim që projekti ligji propozuar nga qeveria mos gaboj para 10 ditësh të ishte një projekt ligji i cili t'i shërbente qëllimit të tij dhe mos ishte thjesht një projekt ligj për të bërë shohun e radhës, ashtu si kundër kemi parë ndon nga kjo qeveri, nga kjo parti shtet, dhe dhamë kontribuim të maksimal duke artuar një sër amendamentesh në shërbim të fuqizimit të këtij projekt ligji, ku qëllimi kryesor që të bënte me një projekt ligj i cili nëse do kthesh në ligj të ishte i zbatueshëm për gjithë, por të ishte edhe një i paanshëm, po themi nga ana e qeverisë, si mos ishte i kapur apo të bëhej show në publik. Seancën e para fundit, pra jo këtë seancë, seancën e javës që shkoi, Partia Socialiste u të rojë dhe mori në konsiderat propozimet e lëvizjes të listës për integrim, kryesisht të deputetëve saj, përsa i përket amendamenteve të këtij ligjit dhe u ngrit një grup pune ku u akorduan dhe ka rënë një, po themi, në disa elemente të përbashkëta me qëllim që të forcohet roli i këtij projekt ligji. Dhe Brahimllari, që të kemi një informacion më detajuar dhe për audiencën, cilat janë pikat kryesore ku bazohen këto amendamentet propozuara nga LSI dhe ku konsistojnë ato konkretisht? E para, ajo që ne kemi kërkuar në që fillim, kemi kërkuar që ky mos jetë një proces riciklues apo pastrues sipas qëndrimeve të qeverisë. Pra kemi kërkuar që të jetë një proces i cili të shërbejë policisë shtetit. Dhe jemi sinqert me ju, personalisht nuk se mund të jam dakord për një veting në radhë të policisë, por duke qenë se policia e shtetit në këto 4 vite ka shkuar në ditën sa më të nxehtë, duke qenë se policia e shtetit në këto 4 vite ka humbur besimin e qytetarëve për shkak të lidhjes së saj me krimin e organizuar, për shkak problemeve të jashtëzakonshme që ka pasur, jo vetëm me trafikun e drogës, por edhe me krimin e organizuar, për shkak përfshirjes së saj në fushat elektorale, por dhe duke humbur besueshmërinë në opinionin publik, pra duke u kthyer një polici e cila nuk është e qytetarëve, por është e kriminalëve, është e trafikantëve, e shoh të rëndësishëm këtë veting dhe për këtë kemi dhënë kontributin ton maksimal. Mos harrojmë që janë 4 drejtues të larë nga kupola e policisë shtetit që janë në arrati për sa i përket trafikut të lëndëve narkotike. Mos harrojmë që sa herë ka trafik droge përtej Shqipërisë që vjen shkon nga Shqipëria apo themi Italia apo Greqi, ka drejtues të lartë policisë shtetit që atakohen apo dhe ndalohen siç është rasti i fundit me ngarkesën në Itali. Pra gjithë kjo situatë në cilën Edi Rama e ka sjell policinë e shtetit dhe për të sigurisht unë bëj fajtor kryeministin e kësaj qeverie, është e nevojshme një veting në radhë policisë, por është e nevojshme një veting ku kryeministri të mos përfshihet në këtë proces. Pra kryeministri mos infuz duart e policisë së shtetit, sepse nëse kemi një proces i cili kontrollohet totalisht nga kryeministri i vendit, atëherë çfarë procesi është ky për pastrimin, po themi në kuptimin e mirë fjalës së policisë së shtetit. Nga ana tjetër, ajo çka ka hasur një qasje pozitive të lëvizjes së listës për integrim në gjithë këtë proces është ajo e partnerëve. Pra kryesisht Pameka dhe Incitap, ne kemi qenë në bashkëpunim me to dhe kemi këmbgulur që qeveria të përfshijë dhe propozimet e tyre për sa i përket ndryshimit të këtij projekti ligji. Përfshirja e partnerëve ndërkombëtar a do thotë një lloj garancie, një siguri shtesë për opozitën, por edhe për qytetarët shqiptarë në rastin e vetingut në radhët e policisë? E para, përfshirja e partnerëve në këtë proces sigurisht është një siguri për panshmëri nga ana e qeverisë, por nga ana tjetër dua të theksoj këtu qartazi që në momentin që na usolt projekt ligji, si që ishte nga qeveria, po themi para 10 ditësh në seancën ku u morë vendimi që do kishte një qëndrim përsa e përket amendamenteve të LSI-s, nuk ishin përfshirë qëndrimet e Incitapit.
Pra nuk shë përfshirë... Kjo ka qenë dhe një nga vërejtjet dhe kritikat e para të opozitës. Pa tjetër, nuk shën përfshirë të qëndrime dhe qëndrime kishën dy qëndrime shumë kërësore. E para të kishën një trajnim të ekipit i cili do kalon të në vetingë policinë e shtetit, por ajo që kishë që a ishte me rëndësishme, ishte një proces, po themi, hetimor, përsa e përket marrjes së gradës së drejtuese në policinë e shtetit. Pra ishin dy pika shumë të rëndësishme që nuk ishin përfshirë nga kjo qeveri. Dhe kushti, në kuptimin e mirë fjalës që ne i vëmë kësaj këtij projekt ligji të qeverisë, kishte bënë kryesisht me pranimin e sugjerimeve të partnerëve, pra me parimin e këtyre dy sugjerimeve që janë dy sugjerime shumë të rëndësishme për mbarvajtjen e punës së policisë së shtetit. E para të ketë një trajnim përsa e përket ekipit që do marrë në veting do kalojnë në veting punojësit e policisë shtetit, por nga ana tjetër, të kemi një proces, po themi, kontroli, po themi hetimor, të gradimit në policinë e shtetit, me qëllim që gradat e drejtuesve në policinë e shtetit mos jepen si pas interesit të ministrit së radhës, apo dëshirës së kryeministrit. A ka tashmë një kompromis para prakt me majorancën, pikërisht për përfshirën e faktorit ndërkombëtar në veting? Ka një grupune të përbashkët në këtë drejtim, dhe kanë konkluduar në disa qëndrime të përbashkë që besoj për gjysëmore do kalojnë në proces votimi në seancën plenare dhe besoj që propozimet tona janë pranuar dhe besoj të gjerë akordimin e gjithë palëve për të kaluar. Ne do e votojmë projekt ligjin e vetingu në policinë nëse gjemë të akordimin qoftë Partisë Socialiste për të pasur një projekt ligjë i cili nuk i shërben kryeministit, nuk i shërben ministrit brendshëm, por i shërben policisë shtetit dhe qytetarëve të këtij vendi. Ajo që ne kemi propozuar tjetër për këtë projekt ligj ka të bëjë me bordin përzgjedhës. Pra është bordi i cili do përzgjedhë komisionin që do marrë në veting këto policë. Po themi strukturën e policisë shtetit. Dhe kemi hequr dy institucione që ka propozuar që kishte propozuar qeveria, që ishin dy institucione në varësi drejt për drejt kryeministit, pra pastrimin e parandalimit të parave dhe informacionin e klasifikuar që varen drejt për drejt nga kryeministri i vendit dhe kemi propozuar të fundën përfaqësuesit e shishit, pra që është një institucion i pavarur dhe avokati i popullit. Pra duke përfshirë këto të dy, do të vazhdojnë të qëndrojnë si instanca? Jo, absolutisht jo, sepse nëse këto të dy instanca përfshihen në këtë projekt ligj, atëherë ky është një projekt ligj që kontrollohet nga kryeministri dhe thjesht ne do kemi një show. Pra do kemi, po themi, pastrim ose riciklim. Pra do kishim një proces ku kryeministri i vendit pastronte policinë e shtetit për t'i dhënë iden shqiptarëve që po heq dorë nga ajo polici në 4 vitet më parë. Pra për të krijuar iden, por që nuk do ishin të vërtetë, sepse në vërtet do vazhdonin të ishin përsëri këto drejtues policie të cilët e inkriminuan policinë e shtetit. Pra ne kemi propozuar që të përfshihen këto institucione kushtetuese me qëllim që projekti ligjit të jetë sa më i pranueshëm dhe të jetë një projekt ligj i cili është i paanshëm në këtë drejtim, pra nuk është i kapur nga kryeministri apo një ligj i cili drejtohet nga kryeministri i vendit. Nga ana tjetër kemi rënë dakord dhe për një nën komision që do monitorojë këtë proces. Pse do jetë nën komision që ngrihet mbi bazën e komisionit të përshtatshëm të sigurisë kombëtare. Këto janë propozime që janë pranuar ndjenin time por nga komunikimi që kemi pasur përfaqësues të Partisë Socialiste dhe presim që besoj pas gjysëmore të kalojmë votim me qëllim pasoj të fillojë dhe procesi i vetingut policisë së shtetit. Pra, amandamentet synojnë një lloj përforcimi, le ta themi, të ligjit për vetingun në radhët e policisë. Por paraprakisht pak minuta më parë ju më thatë se në parim nuk jeni dakord për një veting në radhët e policisë. Pse do të bëjmë llari? A nuk gjikoni se është një reformë madhore dhe domosdoshme? Jo, po të sqaroj qëndrimin tim thash. E thash personalisht nuk do isha për një veting në radhët e policisë nëse policia e shtetit ishte një polici e pastër. Pra, nëse do kishim një polici. Po në thanat aktuale? Po, nëse do kishim një polici funksionale, do ishim të qartë, sepse vetë policia e shtetit ka funksion kontrollues, ka shërbimin e kontrollit të brendshëm dhe të ankesave, ka prap institucionet tjera që kontrollojnë policinë e shtetit. Pra, është një, po themi, institucion vetë kontrollues, por duke qenë që ka humbur besimin tek opinioni publik, ka humbur besimin tek shoqëria, dhe jo pa shkak e ka humbur këtë besim, e ka humbur për shkak të inkriminimit policisë së shtetit, e ka humbur për shkak se ky kryeministër e ka detyruar policinë e shtetit të fusin në një rrugë shumë të vështirë, atë të bashkëpunim me krimin organizuar dhe trafiket dhe trafikun e drogave, tani po shohim drogave të forta, ju kujtoj këtu vetëm një thënie të kryeministit në fushat në Kuçov, ku i bënte thirrje publike policisë së shtetit të ishte kapele dhe të bënte fushat për rilindjen, pra kjo shkelje rënd e kushtetutës, por dhe gjithë implikimi i policëve, i kupolit rrugës të policisë së shtetit në fushat, por dhe në katëveçarën e shkuar në aktet të tila, na bënda neve që të umim besime dhe të kemi një proces vetingu. Pra, procesi vetingu në vjen si rëdoj asesuatet të rënd që është policia
e shtetit. Sot i brendlari, ndërkoj ju si subjekt politik dukeni mjaft optimist që këto amandamente do të pranohen dhe do të votohen nga ana e mazhorancës, e të themi ju keni edhe një pakt para prak politik me mazhorancën, me qënë se keni arritur një loj kompromisi. Kemi ndjekur e deklaratën e sot me të zonjës Krymadhi, ndër të tjera ku thoshte se kjo është edhe një parakusht për votuar edhe vetingun për fundimtar. Ky qëndrim i shprehur sot, a mund të acenoj relaton tuaj me Partinë Demokratike? Duke sikur një loj përbashkimi qëndrimeve me mazhorancën qeverisë. Cënon relatën tonë me Partinë Demokratike dhe Frontin e Bashkuar Opozitarës, përse qëllimi jonë si ligjvënës është përmisojmë ligjet, është si sjenë shqiptarve ligjet cilët gjenë zbatim dhe ligjet cilët vërtet i shërben qëllimit kërësor për cilën atë nëziren dhe kjo ligjë është i domosdoshëm në këtore thana që është policia shtetit, sepse në vetë vete kjo projekt ligjë, pra projekt ligjë i vetingu në policin e shtetit në gardën Republikës për dhe në institucionet e saj që ka bërë me kontrolin, është një projekt ligjë i cili, po themi, denoncon në thonjëza situatën ku është policia e shtetit. Sepse po mos kishim një situatë e rëndë, nuk do kishim vetingu policinë e shtetit. Dhe këtë nuk e themun. Këtë e them partnerët, këtë e thot vetë qeveria në relacionin që na ka sjell për këtë projekt ligj. Pra, ka humbur besimin tek policia e shtetit, shoqëria shqiptare, është një polici e cila ka nivele shumë të larta pa ndëshkueshmëri në radhët e saj, dhe është një polici e cila është e lidhur me trafikun e lëndëve narkotike dhe me e kompromituar rënd në krim të organizuar për shkak të qeverisës së këtij kryeministri. Pra këto rrethana do bëjnë ne që të jemi të kujdesshëm dhe të kemi një polici shteti të pastër, një polici shteti që vërtet i shërben qytetarëve të vendit ton. Duhet t'ju them, duhet të sqaroj diçka për opinionin publik. Ne nuk mendojmë se të gjithë oficerët apo të gjithë punojtës e policisë janë, po themi, të inkriminuar, sepse në rradhën e policisë shtetit ka punojë shumë zot. Ka punojë që i kanë shërbyer shtetit shqiptar për vitesh, ka punojës cilët kanë ruajtur rendin e sigurisë publike në këtë vend. Pra ne nuk mund të paragjykojmë të gjithë policinë e shtetit, sepse janë ato cilët përballen me aksione me krimin organizuar, por kupola drejtuese e policisë së shtetit në këto 4 vite ka kompromentuar rënd rolin e saj për shkak të përfshirjes së saj në trafikun e lëndëve narkotike që tani më është bërë publike nga të gjithë. Kjo na detyron ne që të shkojmë në një ligj të tillë, i cili në qëllimin përfundimtar të tij nuk ka, pra nëse pranohen propozimet e LSI-s, nuk ka një ligj i cili është i kryeministrit, i ministrit të brendshëm aktual, por dhe atij që do vijë më pas, por është një ligj i cili i shërben policisë shtetit për të luajtur një rol të rëndësishëm në sigurinë kombëtare të vendit tonë. Sot e brendllari për fund, me qënë se ju vete përmëndët edhe njerë Frontin e Bashkuar Opozitar, a ka nisma të përbashta të cilat po planifikohen për javët në vijim, se duke si kur u zbehen ato të gjitha të premtime dhe zotime që kemi dëgjuar para muajt janar. Kemi qënë dhe shumë bashkë në këtë studio televizive. Nisëm e përbashkë të radhës, përse i referohem, sepse pas gjusë e more mund tjetë votimi, i referohem që do kaloj dhe një komision e timor përsa i përket polici shtetit, përse përket ish ministrit të brendshëm, por dhe lidhet të kësajt me trafikun e drogës dhe me krimin e organizuar, ku është një nisëm e përbashkët e firmosur nga deputet të Partisë Demokratike dhe ato televizis të lisë për integrim, apo dhe partit tjera në parlament cilët i përkasin që janë pjesë e opozitës. Pra nisëm të përbashkët ka dhe do ketë, sepse ne jemi të bashkuar për një qëllim caktuar, jemi të bashkuar përsa i përket ke qeverisë të vendit, jemi të bashkuar për një kaos shumë të rëndësishme që ka të bëjë me kthimin në vendosjen në vend të kushtetueshmërisë të këtij vendi, por me gjitha jemi të bashkuar për të sjellur shqiptarëve një Shqipëri e cila është larg bandave, larg krimit organizuar dhe jo më një Shqipëri e cila është pjesë e trafikut të lëndëve narkotike, që për fatin tonë të keq, ngarkesa e kapur ditën e fundit tregon që Shqipëria nuk është më vetëm rrugë kalimi e drogave të forta, por është furnizues kryesor i Europës me droga të forta. Sot e premtuari, faleminderit edhe një herë, sukses edhe nisma të mbarë. Faleminderit.